deixa ir agora. Simbolet kombëtare kanë qenë detajet e reja të protestës së studentëve sot, ku nuk kanë munguar as këngët patriotike. Prej një jave, studentët janë në protest, pas grumbullimeve pranë fakulteteve të tyre ata marshuan drejt Ministrisë së Arsimit. Studentët shprehen të vendosur se do të vijojnë protestat e tyre deri në plotësimin e 8 kërkesave. Që gjithë një zëri kërkojnë vetëm e vetëm të drejtën e tyre. Ka shumë tentativa për t'i përçarë, po unë i përthire gjithë atyre që në shofin, jini të bashkuar dhe në fundë. Qofë se ne jemi të bashkuar, fushia jonë të flasë vetë. Qofë se ne jemi të përçarë, atër, ne jemi të baruar. Ndërkohë që qytetarët kanë qenë të shumë në protest. Nuk ka dialog me Edi Ramën. Ju po i mbështesni? Po patjetër, vetëm s'kam ta kap, jam 80 vjeç gati. Në mbështetje të tyre kanë ardhur edhe ish punonjës të konvikteve, të cilët thonë se kushtet janë skandaloze. Zhdukën 4 godina djemësh. Më dhimbte shpirti ku i shikoja studentët të mbështjellën me batanie në sallën e studimit. Kushtet brenda konvikte vetëm ne që i kemi parë janë mizerabël. Vetëm vidhet, shkatrohet dhe denigrohet. Protesta e studentëve, iniciuar më 4 dhjetor nga shumë qytetarë, konsiderohet si një dritë shpresa. Para se të isha këtu sot, ka menduar tiki, më ka dhe një shpres, dhe unë i ftoj gjithë emigrantët nëse kanë mundësit të vinë, ata nuk kanë frikë, sistemi këtu është shumë i kapur, gjithë mosha e 2 dhe 3 e Shqipërisë janë të friksuar, nëse kjo dështonë, unë do i nga Shqipëria. Tubimet të studentëve janë zhvilluar edhe në disa qytete, si në Gjirokastër, Elbasan dhe Korçë. Madje, ata thonë se kanë marrë edhe kërcënime. Se kanë ndërkuar disa mesazhe dijen që na kanë njoftuar që kanë bërë, domethënë kanë ndërhyrë partitë. Dhe po të na kërcënojnë, ne s'kemi frikë se të drejtat tona kërkojmë, s'kërkojmë asgjë. Sipas të rinjve, protesta e ditës së martë do të jetë më masive, pasi do të vinë të gjithë studentët, përfshi edhe ata nga rrethet. Ndërkohë që ende nuk është përcaktuar nëse pika e takimit të tyre do të jetë Ministria e Arsimit apo Kryeministria.